Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror informativ këtu në Vizion Plus, fillojmë menjëherë me titujt kryesor. Kolegji zgjedhor rrëzon dekretin e metës dhe vendos zgjedhjet do të zhvillohen në 30 qershor, reagon presidenca, asnjë surprizë nga skeçi i radhës. Lulzim Basha takon aleatët dhe diskuton për aksionin në javën e fundit të fushatës elektorale, opozita nuk e njeh vendimin e kolegjit dhe as zgjedhjet. Edi Rama mbledh kryesinë e Partisë Socialiste për zgjedhjet, kush prek voton përballet me ligjin, të premten mitingu përmbylljes në Vlorë. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Ligjet mbyllin diskutimet për shkarkimin e presidentit, mërkurën merret vendimi për ngritjen e komisionit hetimor për kreun e shtetit. Maturantët zhvilluan sot provimin me zgjedhje të fundit maturës shtetërore edhe këtë radhë kishte dyshime për nxjerrjen e tezës. Presidenti Hashim Thaçi paralajmëron Ballkani rrezikohet nga destabilizimi nëse nuk arrihet marrëveshje me Serbinë deri në fund të vitit. Shohim gjërësisht zhvillimet e ditës. Kolegji zgjedhor la sot në fuqi 30 qershorin si datë të zhvillimit të zgjedhjeve lokale. Trupa gjyqësore nuk pranoi kërkesën e Partisë së Unitetit Kombëtar për çregjistrimin nga gara, duke rrëzuar kështu edhe dekretin e presidentit Meta për anulimin e zgjedhjeve. Kolegji zgjedhor mblodh këtë të hënë për të shprehur mbi kërkesën e Partisë së Unitetit Kombëtar për të çregjistruar nga zgjedhjet e 30 qershorit. Një kërkesë në fakt që kalonte kufit e një partie dhe vendoste fatin e dekretit të presidentit Ilir Meta për të anuluar zgjedhjet. Dhe kolegji u shpreh qartë, të dielën do të mbahen zgjedhje për qeverisjen vendore. Kolegji zgjedhor i gjykatës së apelit Tiranë, pasi thënë nga dhoma e këshillimit, vendosi përfundimisht rrëzimin e partisë së paditësit, partia e komitetit kombëtar. Ky vendim është i formës së prerë dhe ndaj tij nuk lejohet ankim. Tiranë në 26/6/2019, seancën e dekron kombëtar. Idejet Beqiri, kryetari i kësaj partie, edhe pse gjatë zhvillimit të seancës i qëndroi kërkesës së tij, duke nënvizuar se për sa kohë dekreti kreu të shtetit është botuar në fletoren zyrtare, ai është në fuqi, në fund ai ju nënshtrua vendimit të kolegjit, madje konfirmoi se do të marrë pjesë në garë. Ky vendim që rrëzon kërkesën tonë dhe thotë që në 30 qershor duhet të shkoni edhe ju në zgjedhje, është detyrues për ne, s'kemi drejt ankimojmë as gjakundi më dhe jemi detyruar të shkojmë në zgjedhje si gjithë shqiptarët. Më herët kërkesën me të njëjtin objekt të bërë nga Partia e Unitetit Kombëtar e drejtuar nga Idejt Beqiri, e rrëzoi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pas vendimit kolegjit zgjedhor, presidenca nuk ka humbur kohë në reagimin e saj dhe ka njoftuar një konferencë për shtyp të martën në orën 8. Burime sqaruan se në fokus të daljes para medjave të Metës do të jetë vendimi i kolegjit, por edhe kriza politike në vend. Ndërkaj, shteti Blushi, zëdhënësi presidentit, ka reaguar pas vendimit kolegjit. Me anë të një postimi në Facebook, ai shkruan asnjë surprizë nga skeçi i radhës i orkestruar prej kohësh. Opozita ndërkohë nuk e njeh vendimin e kolegjit zgjedhor që praktikisht rrëzoi dekretin e presidentit. Aleatët e Partisë Demokratike takuan në Lulzim Bashën në Selin Blu duke rënë dakord të mos lejojnë votime në 30 qershor. Ndërsa kolegji ishte tërhequr për të marrë vendimin në lidhje me fatin e zgjedhjeve lokale, kryetarët e partive opozitare u mblodhën në selinë e Partisë Demokratike për të përcaktuar aksionin politik në këtë javë të fundit para 30 qershorit. Aksion tek i cili vendimi i gjykatës nuk ndikoi as pak. Kolegji janë disa fatkeqi, gara rasti i keq, marrin ca vendime të vështira për veten e vet, jo për ne, se ne nuk i njohim më këto vendime. Opozita është e vendosur të mos lejojë mbajtjen e zgjedhjeve lokale këtë të diel. Ne këto zgjedhje nuk i njohim edhe herë, me datë 30 nuk do të ketë votime. Kemi shumicën shqiptarëve me vete, jemi të qetë që po bëjmë gjën më të mirë për Shqipërinë që po kalon një fazë pa precedent. Por çfarë do të bëjë opozita për të ndaluar mbajtjen e zgjedhjeve në 30 qershor? Rrezikshmëria e këtij presioni dhe këtij grupi është kaq e madhe saqë justifikon çfarë do lloj forme rezistence.
Deri më tani është qartësuar aksioni bashkive të opozitës, të cilat zyrtarisht e kanë bërë të qartë se nuk do të lejojnë funksionimin e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor dhe ngritjen e qendrave të votimit për një proces që sipas tyre është anulluar me dekret presidencial. Nga ana tjetër, kryebashkiakët e opozitës kanë kërkuar edhe heqjen e listave zgjedhore nga territori bashkive. Kryeministri Edi Rama mblodhi herët në mëngjes kryesinë e Partisë Socialiste për t'i dhënë porositë lidhur me zgjedhjet. Mësohet se Rama ka kërkuar angazhim maksimal për mbarvajtjen e procesit të dielën, ndërsa ka kërkuar që të dokumentohet çdo incident që do të cënojë zgjedhjet. Kryeministri ka kërkuar respektimin e kodit zgjedhor me qëllim arritjen e standardeve të procesit, duke bërë të qartë se kush prek votën dhe manipulon procesin do të përballet me pasojat ligjore. Partia Socialiste ka vendosur që mitingu i mbylljes së fushatës për zgjedhjet lokale të mbahet të premte në Vlorë. Ndërkohë sot kryeministri është takuar në ambientet e Selis Roze dhe me shefen e emisionit të vëzhguesve të Odir, Audrey Glover. Komisioni i ligjeve mbylli sot diskutimet për nismën e mazhorancës për shkarkimin e presidentit Meta. Pas debateve të shumta, shumica vendosi që të mërkurën të kalojë në votim raportin përfundimtar, e po ashtu dhe ngritjen e komisionit hetimor. Ka mjaftuar një javë dhe dy mbledhje që Komisioni i Ligjeve të mbyll diskutimin në lidhje me kërkesën e socialistëve për të shkarkuar kryetarin e shtetit Ilir Meta. Deputetët e mazhorancës kanë renditur arsyet pse nxjerrja e dekretit për anullimin e datës së zgjedhjeve është një shkelje e rëndë kushtetuese, duke nisur së pari nga fakti që ligji themeltar i shtetit nuk ia jep presidentit këtë të drejtë deri tek fakti që Ilir Meta nuk ka caktuar asnjë datë të rezgjedhjesh, duke çuar kështu në shkeljen e mandatit kushtetues të kryetarëve të bashkive. Zgjedhja pa shkak ligjor, dhe kjo është më e rëndësishme, të proces zgjedhor i cili është konsumuar mbi 90-95%, pra se e bëri në mes të mandatit të këtyre zgjedhjeve, për mua përbëjnë elemente shumë të rëndësishme të rënd të shkeljes së kushtetutës nga presidenti i Republikës për dekretimin e datës së zgjedhjeve. Ashtu si dhe në debatin për rezolutën kundër presidentit, edhe në debatin për shkarkimin e Ilir Metës, opozita parlamentare ka preferuar të mbajë një qëndrim të barës larguar nga të dy palët. Vota jonë natyrisht është kundra edhe ndaj presidentit, po edhe ndaj kryeministrit, që këtë luftë për pushtet, edhe kur kanë dashuri, edhe kur kanë urrejtje, e kanë përdorë për të marrë pushtetin vetëm për plaçkitur shqiptarë. Me mbylljen e diskutimeve të mërkurën, Komisioni i Ligjeve do të vendosë nëse ndaj kryetarit të shtetit Ilir Meta do të ngrihet apo jo një komision hetimor. Por nisur nga debatet e deri tanishme, nuk ka asnjë dyshim se komisioni do të votojë pro hetimit parlamentar ndaj presidentit të Republikës. Zhvillimet e fundit vunë në lëvizje edhe diplomatët e huaj. Ambasadori BE-s në Tiranë Luigi Sorreka zhvilloi sot pasdite një takim në kryeministri. Në bisedën që ka zgjatur për mbi 60 minuta, Sorreka ishte i shoqëruar dhe nga Michela Matuela, shefe e njësisë për Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën. Ndërsa i pranishëm në takim ishte edhe ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj. Ende nuk dihet se çfarë është diskutuar mes Ramës dhe Sorrekës, por ky takim vjen pas vendimit kolegjit zgjedhor që rrëzoi kërkesën e partisë së unitetit kombëtar për të çregjistruar si pasojë dekretit të presidentit. Tashmë edhe ligjërisht dekreti i Ilir Metës nuk njihet si i vlefshëm, kështu që zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor. Presidenti Ilir Meta mori sot dy goditje të forta, një nga drejtësia dhe tjetra nga mazhoranca socialiste. Kolegji zgjedhor i vulosi zgjedhjet në 30 qershor duke rrëzuar dekretin e kreut të shtetit, ndërkohë që shumica socialiste në kuvend pritet të miratoj të mërkurën ngritjen e komisionit hetimor për presidentin. Tashmë pritet gjithashtu që vetë Meta të flasë, ai ka njoftuar një dalje të jashtëzakonshme për mediat nesër që në orën 8 të mëngjesit. Deputeti socialist Adnor Shameti ndodhet në studion tonë për të folur mbi këto zhvillime. Mirëmbrëma dhe mirëserdët. Kolegji zgjedhor vendosi në unison sot zoti Shameti të mos lejoj çregjistrimin e Partisë Unitetit Kombëtar për zgjedhjet e 30 qershorit, por thënë ndryshe, kolegji ka rrëzuar praktikisht dekretin e Metës për anulimin e zgjedhjeve. A e priset ju këtë vendim? Nuk shoh asnjë gjë anormale, e prisja natyrshëm këtë vendimarrje të kolegjit zgjedhor si organi më i lartë që vendos për çështjet e zgjedhjeve në Shqipëri.
E them këtë I bindur nga vendimarrja e mëparshme e gjykatës kushtetuese, prandaj opinioni publik duhet të jetë I qartë që vendimi I gjykatës kushtetuese I cituar në gjithë ditët e fundit lidhur me shtyrjen e datës së zgjedhjeve në vitin 2017 ishte baza ligjore, logjike dhe shkencore për argumentimin e vendimit të sotshëm të Kolegjit Zgjedhor, I cili e konsideroi nul dekretimin nga ana e presidentit të datës së zgjedhjeve. Ky vendim I gjykatës kushtetuese në thelb për gjithë opinionin publik ta bëjë me gjuhë të thjeshtë që të mos ketë asnjë dyshim për atë se çfarë përmban. Thoshte me fjalë të thjeshta që edhe nëse do të ishte efektive gjykata kushtetuese sot, që nuk është sërish kompetencën dhe juridiksionin për të çmuar mbi një akt të presidentit të Republikës, duke konsideruar çdo dekret të tij si një akt individual administrativ, e ka sipas rastit gjykata administrative, kur flitet për akte individuale, për shembull për generalët, e ushtrisë e tjera, nga një anë, dhe nga ana tjetër, kur flitet për çështje zgjedhore, e ka kolegji zgjedhor. Ka pasur një kërkesë të bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të para disa ditëve nga Partia e Unitetit Kombëtar, sikurse opinioni publik është në dieni, dhe mbas kësaj kërkese Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka vendosur vazhdimin e procesit zgjedhor, konsiderimin nul të efekteve të pasojave të dekretit presidentit. A nuk mund ta dërgonte dot KQZ-ja vet dekretin e presidentit në kolegj? Nuk është investuar kryesisht Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, pasi ka pasur një ankimim individual nga një prej partive politike që ishin të regjistruara tashmë në procesin zgjedhor të datës 30 qershor. Mund kishte qenë Partia Socialiste, PSD-ja, në këtë rast ishte Partia Unitetit Kombëtar. Në këtë rast Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka funksionuar si gjykatë e shkallës parë në Thonjza për problemet zgjedhore. Dhe mbas këtij vendimi është goditur sërish nga kërkuesi në Kolegjin Zgjedhor dhe vendimi I sotshëm I Kolegjit Zgjedhor është vendim përfundimtar I formës prerë I detyrueshëm dhe I përzbatim nga të gjithë palët pjesëmarrës. A ka hapësirë tjetër presidenti ligjore flas, hapësirë ligjore për ta vijuar këtë betejë? Nuk ka, është e pamundur të vijohet më tej. Vendimi I Kolegjit Zgjedhor është vendim përfundimtar I formës prerë dhe nuk mund të goditet asnjëkundi. Është as në gjykatë kushtetuese edhe po të ishte efektive. Megjithatë Presidenti ka lajmëruar nesër në mëngjes herët një konferencë për shtyp. Cila mendoni se do jetë cili do jetë hapi I radhës I presidentit sipas jush? Jam indiferent sepse këto janë çështjet e presidentit të Republikës. Unë ju siguroj që ne vazhdojmë punën tonë në Komisionin e Ligjeve. Dhe me që jemi në këtë pikë, ju edhe jeni dhe relatori I nismës tashmë ligjore të mazhorancës për shkarkimin e presidentit për shkak të shkeleve ligjore të kushtetutës më saktë që ju pretendoni. Çfarë do të ndodhi të mërkurën? Gjithë procedura ka qenë transparente për opinionin publik dhe për media. Është tashmë bërë e ditur që një grup prej 55 deputetë është të mazhorancës, ka firmosur një nismë për shkarkimin e presidentit Ilir Meta nga detyra për shkelje të rënda të kushtetutës dhe të ligjeve. Është zbatuar procedura normale që përcakton nga një anë kushtetuta, nga ana tjetër rregulloria e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Janë marrë të gjitha hapat e nevojshme ku pas arkivimit të nismës për së deputetëve I është drejtuar Komisionit të Ligjeve Kryetari Kuvendit. Komisioni I Ligjeve ka bërë gjithë procedurën e dur, duke njoftuar dhe presidentin e Republikës që kishte të drejtë të dëgjojë nëse do ta shkonte tash. Nuk erdhi. Sërish presidenti I Republikës e ka dhe një hapësirë tjetër që në Komisionin Hetimor. Në Komisionin Hetimor, kur të ngrihet Komisioni Hetimor, pasi sot doli e qartë që pothuajse nga gjithë kolegët pjesëmarrës, si të opozitës dhe të mazhorancës, që janë pro nisjes dhe çuarjes në kuvend të nismës për ngritjen e Komisionit Hetimor. Pasi Komisioni I Ligjeve në këtë rast shërbente si një shkallë e parë dhe në rastin kur Komisioni I Ligjeve do të vendose që të mos ngrihet Komisioni I Hetimor, atëherë procedura ndërpritej që aty. Nuk është rasti I asaj që ndodhi sot në Komisionin e Ligjeve dhe në ditën e mërkurë e miratojmë në Komisionin e Ligjeve këtë raport përfundimtar dhe bëjmë dije kuvendin për në rastin e ngritjes së Komisionit Hetimor, zoti Meta është I detyruar të paraqitet apo e ka fakultative? Jo, është në çmimin e atij që pra vihet në dieni, siç është vënë në dieni për gjithë procedurën dhe për kalendarin e veprimtarisë Komisionit të Ligjeve, kryetari i Komisionit të Ligjeve zoti Maja I është drejtuar me shkrim zyrtar presidentit të Republikës dhe presidenti vendos pastaj përgjigjet ose jo. Atëherë është në çmimin e tij
që të dëgjohet apo të mos dëgjohet. Edhe një pyetje e fundit. E gjithë kjo betejë mes palëve duket dhe me shumë gjasa do të përfundojë në dyert të gjykatës kushtetuese, kur ajo të ngrihet, shpresojmë së shpejti. Nëse gjykata kushtetuese, le të themi, rrëzon nismën tuaj të mazhurancës për shkarkimin e tij, e ndoshta jep të drejtë edhe presidentit për datën e për zhdekretimin e zgjedhjeve. Çfarë ndodh? Unë dua t'ju siguroj që veprimtaria... Do përna, ka një impakt ligjor këto vendime. Veprimtaria parlamentare që ne kemi realizuar në ditët e fundit me nisjen e një procedure impeachment, apo hetimi parlamentar për president, për shkarkimin e presidentit Republikës, është e para në lojnë e vetë pas viteve 90, dhe jam i bindur teknikisht dhe profesionalisht, përveç se politikisht, që shkaqjet e ngritura nga grupi kolegëve socialistë qëndrojnë. Pastaj sa i takon vendimit të gjykatës kushtetuese të presim ngritjen në ditët që do të vijojnë, sepse është çështje ditësh tashmë, jo muajsh. Ngritja dhe konstituimi i gjykatës kushtetuese dhe pastaj të njihemi dhe me vendimin e asaj. Në çdo rast ne mbyllim gojën dhe nuk komentojmë vendimin e gjykatës. Faleminderit zoti Shameti. Faleminderit ju. Dalemi në të tjera zhvillime, Ministri Italian i punve të jashme zhvilloi një bisedë telefonike me Kryeministrin Edi Rama dhe me Kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kryediplomati Italian konfirmoi gjatë komunikimit me dy liderët shqiptar rëndësinë e jashtëzakonshme të sigurimit të rregullave themelore të demokracisë dhe sundimit të ligjit. Përsa i përket zgjedhjeve më 30 qershor, Ministri përsëriti se pavarësisht divergjencës ndërmjet forcave politike në Shqipëri, është thelbësore të shmangen të gjitha format e dhunës si dhe të shprehet mendimi dhe qëndrimi i forcave politike në një mënyrë të drejtë demokratike. Kryediplomati italian theksoi se siguria dhe korrektësia e procesit zgjedhor duhet të garantohen. Ndërsa 30 qershori po afron, policia ka tashmë gati planin e masave për mbarvajtjen e zgjedhjeve, rreth 7000 efektiv do të vendosen pranë qendrave të votimit, ndërkohë që forcat e ndërhyrjes së shpejtë do të jenë në gatishmëri në zonat më të nxehta. Një javë para zgjedhjeve lokale, policia e shtetit ka gati planin e masave për mbarvajtjen e procesit, edhe në bazë të detyrimeve ligjore. Sipas burimeve të shtunën në mbrëmje, uniformat blu pritet të marrin në dorëzim dhe ruajtje e objektet zgjedhore. Në këto godina është parashikuar që jashtë qendrave të votimit të qëndrojnë nga një ose dy punonjës policie, shumë efektiv nga Tirana, por edhe punonjës të policisë kufitare dhe migracionit, madje edhe policisë rrugore, do të delegohen me detyra në rrethe për shkak të mungesave të burimeve njerëzore në këto zona. Nisur nga situata e tensionuar politike, për qendrat e votimit ku sipas informacioneve mund të ketë probleme dhe tentativa për të bllokuar procesin, do të ketë grupe efektivësh përfshirë edhe ato të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët do të qëndrojnë në gatishmëri. Rreth 7000 është numri total i punonjësve të policisë që do të angazhohen të dielën për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, shumica prej të cilëve janë trajnuar edhe nga ekspertë ose OSBE-s. Ndërkohë, prej vitit 2005, vetë shumica dërmuese e trupës së policisë nuk ushtron të drejtën e votës. Dikur efektivët votonin aty ku shërbenin, por prej disa procese zgjedhore, kjo mundësi nuk aplikohet më. Përdorimi i ambienteve kishtare për fushat zgjedhore në Roskovec dhe Tepelen ka sjellë reagimin e kishës ortodokse. Në një deklaratë është përndarë për mediat, theksohet se mbajtja e takimeve elektorale në kishë përbën një fyerje të ndjenjave fetare komunitare dhe institucionale. Sipas kishës ortodokse, të dyja këto aktivitete janë zhvilluar pa djenin e mitropolive përkatëse. Në deklaratë thuhet se këto vende të shenjta i shërbejnë besimtarëve për adhurim dhe lutje dhe nuk mund përdoren në asnjë rast për qëllime politike. Kisha kërkon që këto veprime të mos përsëriten dhe që për vendet e shenjta të tregojë respekt që imponon ligji dhe bashkëtesa fetare. Edhe Erjon Velia e komentoi vendimin e sotëm të kolegjit të zgjedhor duke theksuar se ai ishte një qëndrim unanim kundër presidentit. Kandidati socialist për Tiranën bëri thirrje për pjesëmarrje masive në 30 qershor si një përgjigje sipas tij ndaj atyre që kërkojnë përçarje. Disa orë pas verdiktit të kolegjit që rrëzoi dekretin e presidentit për anulimin e zgjedhjeve, kandidati i mazhurancës për Tiranën Erjon Veliaj në takim me banorët e njësisë 9 e konsideroj të drejt këtë vendim. 15-0, gjyqtar të emruar nga Saliu, gjyqtar të emruar nga Ilirmeta, jo gjyqtarët
e reformës rendrejtësi. Ata si kemi parë akoma, por dhe gjyqtarët e mruar nga ata vet arrin të kuptojnë se nuk mund demokracia të jetë një sport që ndryshon sipas oreksit presidentit. Sot gjykata tha të gjithë barabartë. Ka afat, afati është datën 30 qershor. Kush paraqitet fiton, kush nuk paraqitet humbet dhe shkon në shtëpi. Por ndërkohë, Velia i bëri thirrje qytetarëve të mos lejoj që askush të përçaj. Mesazhi që duhet t'japim sot nga Tropoja deri në Tepelen është ne nuk përçajemi për politik. Ne nuk theremi për politik. Ne nuk dhunohemi për politik. Përkundrazi do bashkohemi të gjithë që politikën e përçarjes të datën 30 qershor ta çojmë në shtëpi. Ose para drejtësisë në fakt. Në mbytje të fjalimit, Erjon Velia i bëri një prezantim të gjithë objektivave të arritura dhe shpalosi ato të ardhshmet për mandatin e dytë. Zbardhjen të tjera dëshmi për dosjen 339, prokurorët kanë marrë në pyetje drejtorin e përgjithshëm të hekurudhave Ani Durmisha, një prej zyrtarëve që ka dalë në përgjimet e Abdulajve me deputetin socialist Ilir Ndraxhi. Në kohën kur janë realizuar përgjimet, Durmishi ka mbajtur postin e kreut i hipotekës në qytetin Bregdetar. Më herët prokurorët kanë marrë në pyetje Evangjush Dakun, kryebashkiakun e Durrësit. Ndërkohë javën e kaluar prokuroria e krimeve të rënda mori dëshminë e deputetit Partisë Socialiste Ilir Ndraxhi, emri të cilit përmendej në audio përgjime. Pas publikimit të audio përgjimeve nga gazeta gjermane Bild, prokurorët janë vënë në lëvizje duke marrë dëshmitë e disa zyrtarëve. Edhe këtë të hënë, procesi ndaj Emiliano Shullazit dhe shokëve të tij në apelin e krimeve të rënda nuk u zhvillua dot. Në sallë mungonte jo vetëm një gjyqtare, por edhe avokatët e caktuar kryesisht. Dështon për të disatën herë nisja e procesit gjyqësor në apelin e krimeve të rënda ndaj Emiliano Shullazit dhe katër të pandehurve të tjerë. Ndonë se gjyqtarja Saida Dullani u përjashtua dhe u zvendësua me gjyqtarin e apelit të Durrësit Arben Vrioni, seansa nuk u zhvillua duke futur procesin u të kryq. Vrioni nuk u paraqit për arsye shëndetësore, ndërsa si të mos mjafton dhe kjo, gjyqin e braktisën edhe avokatët e caktuar kryesisht duke mos u paraqitur. Disa seanca më parë, avokatët e vetë të pandehurve braktisën gjyqin dhe u përjashtuan nga trupi gjykues. Seancën e kësaj të hënë vetë Emiliano Shullazi nuk u paraqit, ndërsa rolin e protagonistit e mori sërish Gilmando Dani. Ky i fundit i ripërsëriti gjyqtares Albana Boksi kërkesën për të dorëhequr, duke u shprehur se si mund të jetë kaq e qetë kur ka dhënë një vendim pro Ylvi Beqajt mbi deklarimet e të cilit është dënuar dhe banda. Në shkallën e parë, grupi i Shullazit është dënuar në total me 55 vjet burgim, ndërsa tashmë me sa duket antarët po përdorin një strategji për të zvarritur procesin apel, ku vendimi merret në formën e prerë. Ndalemi në të tjera zhvillime, dy persona janë mbytur në 24 orë të fundit në plazhin e Durrësit, ndërsa vijojnë kërkimet për trupin e të rriut në ranën e hedhur në Shëngjin. Një tjetër poshues i moshës rreth 60 vjeç u gjeti pa jetë në plazh pranë shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Brendshme në Durrës. I moshuari është nxjerr pa jetë nga uji dhe u transportua në morgun e qytetit. Më herët, gjatë ditës së diel, humbi jetën një 31 vjeçar nga skrapari në plazhin e Turilave. Trupi i Dolan të Mollës u gjet mëngjesin e sotëm nga policia. Sa në Shëngjin, pulumbarët vijojnë kërkimet për 18 vjeçarin nga Kruja, i cili u mbyt pas ditën e së dielës. Ndërkohë, kontrolli i lartë i shtetit bën përgjegjëse Ministrinë e Turizmit dhe institucionet e tjera shtetërore për mungesën e sigurisë në plazhe. KLSH konstaton se njësitë vendore nuk kanë zbatuar asnjë nga detyrat e lëna prej kohësh. Pas ngjarjeve tragjike të mbytjes së pushuesve përgjatë vijës bregdetare, kontrolli i lartë i shtetit ngresh qetësimin se problematikat e konstatuara prej tij si dhe detyrat e lëna në funksion të rritjes së sigurisë në plazhe nuk janë marrë në konsiderat. Për rjedhoi, plazhet shqiptare nuk janë të sigurta për pushuesit. Në auditimet e kryera, KLSH ka kërkuar nga Ministria e Turizmit që bashkitë të ndërhyjnë në ligj për të saktësuar që përgjegjësia e vrojtuesve të plazheve të mos jetë e subjektit privat, por e njësive vendore. Mbi të gjitha duhet të krijohet edhe një institucion përgjegjës që merret me licencimin dhe trajnimin e tyre, pasi në vendin tonë ky profesion nuk rregullohet me ligj. Në problematikat e konstatuara nga KLSH rezulton se për shkak edhe të kostos shtesë kontraktimi vrojtuesve të plazheve ka rezultuar një praktikë dështuar, pasi këtë profesion e kanë ofruar vetë drejtuesit e subjekteve.
Mbi të gjitha, në rast të një fatkeqësie nuk ka specifikime konkrete lidhur me përgjegjësitë që duhet mbajë njësia vendore apo vrojtuesi I plazhit, ndërkohë që në vendet fqinje një rast I tillë ndëshkohet me burg për vrojtuesin. Sipas rekomandimeve të kontrollit të lartë të shtetit, një vrojtues nuk duhet të jetë çdo 250 metra, por çdo 100 metra duke ofruar sigurinë e nevojshme në plazhe. Kontrolli I lartë I shtetit ka bërë dhe një llogaritje ku evidenton se përgjatë gjithë vijës bregdetare në vendin ton nevojiten 5000 vrojtues. Maturandët ju nënshtruan sot provimit fundit atij me zgjedhje. Testimi nisi në mëngjes dhe u zhvillua I qetë, por nuk munguan dyshimet për nxjerrjen e tezës. Nga ana tjetër, vetë nxënësit pranuan se ishin ndihmuar në provim nga administratorët e procesit. Kjo ka qenë zilja e fundit për gimnazistët të cilët sot përfunduan edhe provimin me zgjedhje. Për herë të parë, matura shtetërore ka testuar këtë vit korrigjimin elektronik dhe realizimin me alternativa të gjysmës së testeve. Krahas shtimit të numrit të pyetjeve, provimi me zgjedhje këtë vit akademik ka qenë vetëm një dhe nga lista kanë qenë të përjashtuara disa zgjedhje. Procesi është zhvilluar pa incidente, ndërsa niveli I testimit të fundit, sipas nxënësve, ka qenë mbi mesatarën. Ishte I bëshëm, bëshëm, ishin gjëra të përgjithshme më shumë. Si ishte provimi? Shumë keq, shumë keq. Kush kishte lexuar edhe mund ta arrinte të bënte gjitha. Ishte ngarkuar më së shumti dhe ato qarkimet më shumë të sjellin stres, po. Njësoj si me testimet e tjera, maturantët janë nënshtruar kontrolleve të pajisjeve elektronike, por edhe për këtë provim final, teza është publikuar vetëm pak minuta pas orës zyrtare të testimit. Ka qenë ish deputete e Partisë Demokratike Albana Vokshi, e cila ka postuar disa teza në Facebook duke pretenduar se provimet janë dërguar nga vetë nxënësit. Ende Ministria e Arsimit, edhe pse ky është një rast I përsëritur, nuk ka një reagim për situatën. Pas daljes nga sallat e testimit, megjithatë nxënësit kanë dalë me një pretendim tjetër, se kanë qenë administratorët që kanë ndihmuar nxënësit me kopje. U shqetësova për faktin që kishte kopje nga vetë punonjës ministrisë dhe I sillen nëpër klasë. Pas pak javë, shpritet të dalin dhe rezultatet finale që do t'jen përcaktuese për vijimin e studimeve të larta. Në dy testimet e korrigjuara kanë rezultuar 2200 nxënës ngelës, të cilët do të rikthehen vitin tjetër për të mbyllur maturën. Zona e Nivicës në jug të vendit është pjesë e programit të 100 fshatrave, por veç rritjes së numrit të turistëve që po sjell ndërtimi I rrugës, investitorë nga lindja kanë shfaqur interes edhe për të bler baktitë imta. Nivica është një prej zonave që bën pjesë në programin 100 fshatrat për zhvillimin e agroturizmit. Përmirësimi I infrastrukturës ka shtuar edhe numrin e vizitorëve të huaj. Ktu është rëndësishme që kuptohet, domethënë po kur bëhet dhe rruga, që thjedhin dy pjesën atë pjesën që kanë ngelur pa u bërë. Do bëhet destinacion turistik për turizëm, jo vetëm agroturizëm, se nuk diskutohet agroturizëm. Do vi nga gjirokasat e Pelena, do vin për nga Memelia, do vin nga gjithë zonat aty, do vin për ditore, për Fetina, për Kalu, kjo nuk diskutohet. Edhe nga të huajt, po do ketë edhe shumë pjesë për turizëm të aventurës. Por potencialet e zonës së Nivicës e jo vetëm janë edhe më të shumta, pasi investitorët nga lindja kanë shprehur interes për bagëtitë e imta. Duhet mbledhim gjithë kapacitetet që kemi në gjithë zonën për të imtat, sepse kemi gjetë një treg shumë të madh për mishin e tunë, për qingja edhe për dele. Kemi gjetë në Arabi Saudite edhe në Iran. Problemi do ngelet sa do organizohemi ne dhe sa do kemi mundësi ne të organizohemi. Dhe për këtë arsye, unë do fokusohem që vitin tjetër të fokusohemi vetëm tek subvencioni që do japim për kufër. Tepelena, Vlora dhe Gjirokastra do të jenë të parat që do të përfitojnë nga kjo mundësi, ndërkohë që do të ketë edhe subvencione direkt për tufat e blegtorëve, në mënyrë që ky sektor të zhvillohet paralelisht me sektorin e prodhimeve buqësore. Voskoboja, një ndër fshatrat më të bukur turistik të vendit, sheku I mëparë ka qenë një qendër e rëndësishme ekonomike dhe kulturore. Kërkimet dhe dëshmitë ndryshme kanë treguar se kjo zonë nisi të banohej që nga viti 1300. Ky është Andon Falo nga Voskopoja, I cili përmes një ekspozite me fotografi ka vendosur të tregojë më shumë për vend lindjen e tij. Duke ju referuar edhe kërkimeve të babait të tij historian, Andon Falo thotë se zanafilla e krijimit të Voskopojës duhet të ketë qenë viti 1300. U krijuar në kisha e Shënëpremtes, shtëpitë e para të Voskopojës tek kisha e Shënëpremtes. Po, është nga vlla apo nga barinte nomadë ndacak, vlehë.
Kulmin Voskopoja ka rritur rreth viteve 1740 deri në 1769, ku është edhe shkatrimi i parë djegja. Gjergji Koki, drejtori rajonal i kulturës kombëtare, thotë se vitet e fundit numri turistëve në Voskopoj është rritur. Pa vetëm së fundmi janë restauruar gjithë infrastruktura dhe rreti në rrugori i Voskopojës, janë restauruar të thjesht gjithë monumentet e kulturës në Voskopoj. Prej si mende shumë projekte ambicioze, të cilat do ta rikthejnë atë dhe do ta vendosin në artë rajonale, jo vetëm në artën kombëtare të turizmit. Do thotë që ka një kërkesë shumë të madhe për zhvillimin e turizmit dhe fal investimeve të kryera, siç është së fundmi dhe ura e manastirit të Shëmbrodhomit, ku është një prej atraksioneve kryesore të Voskopojës. Kjo do të vazhdojë dhe vetëm do të rritet si pjesë e zhvillimit të turizmit. Bashkia Korçë ka premtuar ndërkaq realizimin e projektit për një rrugë lidhëse midis Voskopojës dhe Vithkuqit. Ky investim do të mundëson të një hof të rritë zhvillimi turistik, jo vetëm për këto dy fshatra, por për krejt rajonin juglindor. Presidenti i Kosovës paralajmëroi se Ballkani Perëndimor rrezikohet nga destabilizimi nëse nuk ka një marrëveshje deri në fund të vitit. Tash tha që kërkoi unifikimin e qëndrimit të klasës politike lidhur me vimin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit. Pas dështimit të takimit të Parisit për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, Hashim Thaçi shprehet se nëse nuk arrihet marrëveshja brenda këtij viti, rrezikohet jo vetëm marrëdhënia me Beogradin, por do të destabilizohet i gjithë rajoni. Nuk kam kurfar dyshimin se marrëveshja mund të arrihet këtë vit. Marrëveshja pra ligjërisht obligative në mes Kosovës dhe Serbisë. Por nëse nuk ndodhet, do të hyjmë në fazë të rrezikshme të këtyre raporteve, e cila edhe mund të destabilizojë jo vetëm raportet tona si dy shtete, por edhe rajoni. Gjatë një konference të organizuar për dialogun Kosovë-Serbi, kreu i shtetit theksoi se fatkeqësisht zhvillimet e fundit nuk janë as pak premtuese. Përkundër iniciativat e fundit për zhbllokuar dialogun, rezultati është zero. Takimet në Berlin dhe përpjekjet për samitin e Parisit. Mungesa dialogut dhe perspektive se arritjes së një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë është rreziku më i madh i mundshëm për sigurinë e stabilitetin e rritjes së të dy vendeve. Presidenti Thaçi këmbgul se arritja një marrëveshje përfundimtare me Serbinë me mbështetjen e ndërkombëtarëve është në interes kombëtar të Kosovës, ndaj ai quan domosdoshmëri unifikimin e qëndrimit të klasës politike në Prishtinë lidhur me procesin e dialogut. Kryeministri Edi Rama ndodhet në këto momente në qytetin e Durrësit, ku ai po zhvillon mitingun për mbylljes të fushatës elektorale për 30 qershorin për këtë qark. Mësohet se përpara nisjes së tubimit, disa protestues të opozitës i kanë dalë përpara, kanë tentuar ta pengojnë eskortën e kryeministrit e nuk kanë munguar edhe përplasjet me policinë. Megjithatë, le të ndjekim një pjesë nga fjala e Ramës. Të shtoj Baltën mbi Vanjushin dhe mbi bashkinë e Durrësit, nuk do që qytetarët kujtojnë diçka. Në Durrës, Vanjushi ka fituar kur në pushtet ishte Saliu, me të gjithë skuadrën më të mirë që ka pasur Partia Demokratike në historinë e saj, dhe me të gjithë mekanizmat e pushtetit që ju e dini shumë mirë si përdoreshin në kohën e Saliut, dhe pa diskutim dhe me të gjitha format e mbrapshta për cilat si për çdo gjë tjetër nga të akuzuar ata janë kthyer në akuzus. Tani, a ka njeri normal, a ka njeri që arsyeton, që e nje sa do pak historinë dhe politikën e këtij vendi, që mund të mendoj se njeriu dhe partia këtu në Durrës, që mundën Saliun me të gjithë skuadrën e vetë, me të ndjerin Sokololdashi, i cili ka qënë përfaqësuesi politik këtu, me Josefina Topalin dhe të tjerë akoma që mos i marë gjithë me radhë,
kur ata ishin pushtet, u dashka të blej vota për të mundur Lulin me Gridën dhe me Saljanin. Ishte Kryeministri Rama duke folur në mitingun për mbylljes në qarkun e Durrësit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkëndajmë këtu, miropafshim. Mirutakofshim.